Të gjithë kungujt do të dalin jashtë. Këtu do qëndroj vetëm një kungull. Cili? I madhi fare. I madhi. I madhi. Është një fat i madh për mua që do të tund dy bekun son dhe për dhe heqen. Nga fje? Udrani. Pa tund e një nga fje. Oh. Allah, Allah. Ja kështu. Aktori i njohur i humorit Koço Devole ka humbur jetën në moshën 75 vjeçare. Devole ushtrua fillimisht në spital si i infektuar me Covid, por pasi tamponi doli negativ, ushtrua sërish në spital për shkak të rëndimit nga leukemia. I prekur nga koronavirusi, artisti gjendej prej disa ditësh i shtruar në spital. Në 31 tetor ai mundi të dalë nga infektivi, por për shkak të përkeqësimit u rikthye sërish për të futur në intubim. Ajo çka e rëndoi gjendjen e tij shëndetësore ishte fakti se Devole vuante nga leukemia. Një nga personalitetet më të njohura të humorit shqiptar me një gamë të gjerë rolesh në filma dhe komedi, Devole gjithashtu ishte karikaturist, skenarist si dhe regjisor. Emri Koço Devole na sill ndërmend projekte kinematografike si Çanta e Zezë, Të gjallë apo të vdekur, Milioneri 2005 dhe Na ishte një herë Shqipëria e shumë të tjera. Kërëm të një gjë më bozoni si zhavorë, pa përpare, e? Ka këndoare. Kërëm të këndoare. Po ku këndoare jeme kërëke? A ti jemi ke zogu zi e diti? Po mi qëki? Koço Devole ka lindur në Kuqovë më 28 nëntor të vitit 1925. Një vit më vonë, familja e Koço Devoles është vendosur në Tiranë. Vet ai ka studiuar 2 vjet për inxhinieri mekanike në Universitetin e Tiranës, por në vitin e 2 të shkollës së lartë, konkuroi për dramaturgji në Akademinë e Arteve, ku nuk fitoi pasi u cilësua si i patalentuar. Në nëntor të vitit 1966, u thirr për shërbimin e detyrueshëm ushtarak, ku punoi si aktor dhe regjisor i estradës së Ushtrisë Qendrore, për krah aktorëve të njohur si Aleko Prodani, Roland Trebicka, Zef Deda, Sejfullah Myftari e të tjerë. Më pas ka punuar në revistën Hosteni si karikaturist, për krah shumë të tjerëve si Bardyl Fico, Enrico Veizi, Bujar Kapexhiu, Shtjefën Palushi e të tjerë, si edhe me shkrimet humoristike, me emrat më të spikatur të humorit shqiptar si Spiro Çomoro, Dionis Bubani, Niko Nikola, Filip Çakuli e të tjerë. Gjatë viteve 1970-1977, Devole është dërguar disa herë në punë të detyruar për gabime ideologjike në artin e skenës. Në vitin 1978, Devole nis punën në televizionin shqiptar si redaktor, skenarist dhe regjisor i programeve artistike. Në vitin 1997, drejtori i atëhershëm i radio-televizionit shqiptare shkarkon atë dhe Devole detyrohet të emigrojë me familjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por rikthehet sërish. Në vitin 2004-2005 punon si regjisor dhe skenarist në emisionin Fix Fare, si dhe në spektaklin humoristik Portokalli.